Mirëmbrëma miq të këtij emisioni. Cikli I nisur emisioneve, kushtuar emrave dhe figurave të shquara të sportit dursak ndër vite vijon edhe mbrëmjen e sotme me një tjetër emër të madh. Ai vjen nga futbolli dhe cilësohet si një ndër sulmuesit më të mëdhenj të gjitha kohërave që ka nxjerrë ky qytet. Me mua sonte në studio është Niko Bespalla. Zoti Bespalla, mirëmbrëma dhe të falenderoj që jeni me mua sonte në studio. Mirëmbrëma dhe juaj. Dhe ju falenderoj për ftesën. Që më bët për më ardhë me televizorin tuaj dhe me këtë rast të ju palenderoj për këto emisione që bëni për të kujtuar të tila figura të ndryshme të sportit dursak. Faleminderit, kënaqësia është e jona që kemi her pasere emra dhe figura të shquara si që një dhe ju. Edhe njerë ju falenderoj. Edhe me lejoni që me këtë rast në nërmjet ekranit tuaj të falenderoj të gjithë sportdashit dhe sportistët e Durrësit dhe mbar Shqipërisë dhe t'ju uroj jetë të lumtur dhe suksese. Faleminderit, faleminderit zoti Bespalla. Atëherë kur dhe ku nisi karriera e Niko Bespallës? Karriera ime si futbollist, si të gjithë futbollistët e asaj kohe të moshës time, ka nisur nëpër fushat dhe terrenet e ndryshme të qytetit ose lagjeve ku banoshim. Unë, si sigurisht, kam qenë në Shijak në fillim, dhe pastaj me kalimin e qik të moshës duke u rritur, kalova në ekipin e trive të qytetit. Të Durrësit? Të Shijakut. Pa, gjithmonë jemi në Shijak. Aty nisi dhe nisin hapat e para tuaj? Aty nisin hapat e para. Atëhere u bë dhe kampionati lokal I Durrësit, se Durrësi kishe në mërësi Shijakun dhe Kavajen. Dhe u bën neshet lokale, dhe kështu që treneri kryesor I atë ko, grumulloi titullar dhe futbolistët më të dalluar të Durrësit dhe të Kavajës, dhe krijoi ekipin e në atë ko Lokomotivës. Dhe në vitin 1956, ekipi Lokomotivës, ku në atë ko edhe unë ishe dhe kapiteni e ekipit, dollën kampion të Republikës. Si kujtoni ato vitet të para me ekipet e grup moshave, pra që nga fëmijëria deri tek të rinjt për të kaluar më pasaj tek ekipi I të rriturve të Lokomotivës? Si kanë qenë këto vite për Niko Bespallën? Po, këto vite sigurisht e ishin të suksesshme, për arsye sepse edhe entuziazmi I moshës për të ecur përpara ishte, dhe kështu që nga të rritë, në atë kohë ekipi I të rive të Durrësit, ekipi I Lokomotivës parë, A, mori dy futbolista. Mori mu, edhe Mustafa Sarashin, cili edhe sot të ngushloj se nuk jetën. Si e përballonit stërvitin, sa e vështirë ka qenë për ju, apo diçka lidhur me pasionin tuaj për futbollin? Pasi ka qenë dhe vitet vështira për vëndin në ato kora? Po, në atë kohë ishe se mosha, freskia rinis, rinore dhe mosha, I përballonte me sukses ngarkesat dhe vështirësit e asaj kohë. Cili ka qenë trajneri I parë që mbani mend? Trajneri I parë me ekipin e parë të Durrësit ka qenë I madhi Adem Karapici. Jeni aktivizuar më pas edhe me dy skuadrat e kryeqytetit, me Partizanin dhe Dinamon. Që mund të thoni për kalimin tuaj, fillimisht tek Partizani, dhe si ndodhi më pas që kaluat tek ekipi tjetër I kryeqytetit Dinamo? Me ekipin e Lokomotivës në kategorinë e parë, në ato vite, pasi ju vetëm një sezon luajtët me Lokomotivën. Një sezon, të 57-ës. Po, ka luajtë të Partizani. Dhe në atë kohë në kategorinë e parë ishin 8 ekipe. Po. 8 ekipe, 4 ekipe I kishe kryeqyteti. I kishe Dinamo, Partizani, Tirana, dhe në atë kohë ishe futur dhe Spartaku I Tiranës. Kështu ekipe shumë të mëdhaja këto, Berati, Shkodra, kanë qenë në kategorinë e dytë. Dhe atë vit, me 8 ekipe, unë dola shënu si më I mirë në Republikë me 17 gola.
Me fanelën e ekipit e lokomotivës. Me sa ekipe përfaqësoi Durrësi në këtë sezon? Unë? Me sa ekipe përfaqësoi Durrësi? Durrësi vetëm ekipi Lokomotivës. Pra vetëm Lokomotiva. Lokomotivës, s'kishte ekip tjetër, Durrësi gjithmonë vetëm vite më vonë përfaqësoi me ekip tjetër që ka qenë Dinamo. Dinamo dhe Puna. E Durrësit. Pastaj u quajt Puna, po. Edhe kështu që vazhdova me Durrësin, edhe në atë vit jam ngurmulluar në ekipin kombëtar. Si I ri, për në festivalin e rinis të vitit 1957 në bashkimin sovjetik në Moskë. Pa ka qenë edhe eksperiencë ju e parë me ekipin kombëtar? Sigurisht, ku kishin emna të mëdhej titullar, duke filluar ke Besim Pagur, Pikresmia, e tjerë, e tjerë. Dhe pastaj, si ndodhi që kaluat të Partizani? Pastaj, me Durrësin, Lokomotiva Durrësit atë vit pati edhe një sukses tjetër. Arriti të dilte në finale për Kupën e Europë Ligës me Partizanin. Edhe ndeshja finale u zhvilluar në stadiumin kombëtar Qemal Stafa. Dhe 2 minuta para mbarimit të ndeshjes, në një aksion sipër që ishte unë, futem në zonën rrapsis dhe I malli në atë kohë që ndërmbrojtësi Besim Pagu, bën një ndërhyrje të rëndë dhe arbitri I ndeshjes po I malli Ramazan Kuka jep goditje nga pika penaltis. Aty marr ta godis stopin unë, e godis me shumë forcë, por portieri I Partizanit I malli Sul Malikjati e grushton topin dhe e nxjerr në korne. Dhe për ja kështu figurative në atë kohë se me neshe u zhvillua me 3 nëndorë të 57-ës dhe me 10 nëndorë unë ngrehem ushtarë dhe ikin ekipin e Partizanit. Merë ekipi Partizanit. Koincidencë. Dhe në tifoz ligun në Dursak u hapë që Bespalla e humi vetë penaltin se deshme shku me Partizanin. E kështu që vazhdova me Partizanin. Sa sezone u aktivizua të skuadra e Partizanit? Kënë kjo moment? Në ekipin e Partizanit, shkova në nëndorë, si që thash, të 57-ës, dhe u lirova në dhjetor të 60-ës, I mirë në 60-ës, në më thonë, 3 vite, 3 kampionate kombëtare me Partizanin, nga të cilët 2 vite kom dalë kampion, kombëtar, dhe një vit fitu si Kupës Republikës Shqipërisë. Partizani ka qenë në majet e futbolit shqiptar, le të themi. Në majet ishte dhe Dinamo dhe Partizani, sepse Partizani dhe Dinamo zgjidhte nga qytetet e ndryshme të Shqipërisë. Si kujtoni këto vite tek skuadra e Partizanit? Pra këto 3 sezone që keni kaluar në këtë skuadër? Unë ekipin e Partizanit kam kalu shkëlqyeshëm dhe kam qenë dhe nga sulmuesit kryesor. Dhe një diçka që është për të kujtuar dhe për të bëjë me, është dhe në vitin 1958 në Gjermani në Leipzig, ne dolim nërmjet 12 shteteve socialiste, dolim finale me skuadrën CSKA të Sofjes të Bulgarisë. Dhe atje humbëm me rezultate 1-0 në Leipzig, dhe kështu zonë vendin e dytë, dhe kështu marë medaljet e argjendë. Cilët kujtoni si prej emrave më të shquar të asaj kohë të skuadrës e Partizanit? Partizani ka pas... duhet që të kujtosh që të gjithë titular dhe futbolist me emra të asaj kohë. Po, në që ose ju prejnë të kohë, ta filloj që nga portieri. Po, pa tjetër, është nostalgjik, jo? Po, e japë një mëjqen e Partizanit që nga porta. Malikjati, në portë, mbrojtësi djath Fatbar Delelisi, qendër mbrojtës Besim Mallin, Besim Pagu, mbrojtësi majt Miqo Papalopulli, se shumica edhe nuk jetën. Në mes fushë ishte Ganimeria, Miqo Ndini, në sulm, Koles Kraja, Niko Bespalla, Roza Agjiu, Refik Resmia dhe Simon Deda. Pra një kombëtare e vërtet e Shqipërisë. Në biles me që I po thoni dhe ju dhe një kombëtare, kur grumulloheshim në ekipi kombëtar, në formacion, nga Partizani ishin 9 futbolistë. Vetëm ishte mbrojtësi majt në atë kohë Dinamos, kapitenin skuadrës Dinamo, që rreshtohej është Qamila Luni, dhe sulmuesi Stavri Luboja. Pra Partizani ishte skuadrën më e mirë e kohës, në ato vite. Së pashku me Dinamon.
Dhe trajneri I këtij ekipi ishte I malli futbollisti edhe I kombëtarës Recep ish I kombëtarës Recep Spaiu. Pastaj si ndodhi që kaluat tek skuadra e Dinamos? Në skuadrën e Dinamos në fakt që njëra si një mushë meni rinia, një kapriqo e momentit. Pasi normalisht ndiheshit mirë të këtë Partizani dhe një skuadrët madhe. Shumë mirë. Si që Partizani. Ja zogënisht mirë. Vilës kur e morën vesh ato, u habitën se si kalovë atje, dhe si që thashtë dhe në fillim Banoqa dhe në Shijak, po? Dhe erdi dhe I mali Refik Resmja, me shokun tim në ngush, datë kotë të promocionë Partizani, Robert Jesharin, që me thonë që të kthesha në klub. Tek Partizani? Tek Partizani. Përmi, po unë së prënova dhe vazhdova, pastaj me Dinamo. Cili ishte detaj që ju bindi për të kaluar tek Dinamo? Këta thash, vetëm një kapriqë, edhe në fillim pak tifozlik ishe si kur ishe moshën e rinis, po aktivizu në ekipit e para tifoz me Dinamon, edhe kështu që vendosa të shkojmë. Sa ko u aktivizuat me këtë skuadrë? Sa sezone? Me Dinamon u aktivizova gati 2 vite. Në vitin e 1961, vitin e parë, zumë vendin e dytë në kampionat. Partizanit parin dhe në të dytin. Vilës u bonë në vitin 61, në fund në kampionatit doli Dinamo dhe Partizani, dole me pikë të barabarta, biles ishte neshe e punit Dinamo Partizani e kampionatit, dhe Dinamo pitoj me Partizanin 3-1, kështu që u desh, neshe e në atëka ishte regulore, neshe shtes. Dhe u bo dhe finalja që madhë me në ato vita, ato që e tojnë ose e kujtojnë atë, finalja madhe Dinamo Partizani që zjati 120 minuta. 120 minuta, neshe e parë, në pjesa parë 0-0, në pjesën e dytë shënoj Partizani, edhe pastaj barazoj Stavri Ljubonja. U bo shtesa 2 nga 30 minuta, në shtesën e dytë shënoj I madhi Panajat Pano për Partizani dhe mori kampionatin Partizani. Pra, kanë qenë këto dy skuadra, Partizani dhe Dinamo, dy skuadra më të mira të kohës. Të kohës, që dominonin në futbollin shqiptarë. Po ambientit e Dinamo si ishte, krasuar me atë që latë të skuadra e Partizanit? Po nga... Ambienti shëqëror... Ambienti shëqëror si atje dhe atje për mui që e barabartë. Pra gjithë të një që shokë... Por nga opinioni I jashtëm, ishte sepse në Dinamo është ekip më I mirë, më I qetë, më I respektushëm për futbolistët e për tjera. Besoj se dhe kushtet... ishin shumë të mira se ndorës, pra qofte Partizani, qofte Dinamo. Pa tjetër se... Për vetë privilegji që kishin këto dy skuadra si të ministrive respektive, të mbrojtjes dhe të brëndshme. Në dorës nuk ka pas asë trajtim në atë kohë në vitin kur këmë pilluar në vitin 1957. Ska pas trajtim futbolistik, dhe mëndon që kishin në ato djeta që ashin, dhe mëndon ushqimin, nuk ka pas. Kurse Partizani kishë ato dhe Dinamo kishë menzat e veta, që gatuash atje dhe ushqeshin futbolistët edhe sportistët e nërishëm të sporteve tjera. Po, në kohën që ju aktivizoheshit me këto dy skuadra emblema të futbolit shqiptar, a kishte të tjerë futbolist nga Durrësi që kontribonin për këto skuadra në këtë kohë, pra veç jush? Në ekipin e Partizanit, kur kam qenë unë, nuk ka pasë, vetëm kam qenë unë. Kurse kur kaloha këtë Dinamo, kjeta dy futbolistë dursak, portierin e Dimitër Kjosha, e cili dhe I nuk jeton, edhe Abdullat Dumën, që I thoshin Dulli Duma. Ishin pjesë e Dinamos? Pjesë e formacionit dhe titullarë të Dinamos. Si sulmus që ishit, me kë lojtar apo shok ndiheshit më mirë në repartin e sulmit? Qofte kë Partizani, qofte Dinamo? Në Dinamo... Kishe ishe treshja sulmit e mesit fushës, ishe unë dhe një ishe shumë mirë, Sabri Ljubonja, futbolist, cilësor, ashtu dhe me di bushati, kjendër sulmojsi. Ashtu dhe si dhe ke Partizani, me sulmus Koles Krajen, Rëfik Resmin, Simon Deden, Robert Jesharin, tja.
Sa ndeshje le ta themi jeni grumbulluar me ekipin kombëtar? Sa ndeshje mbani mend? Brezi dhe Brezi pak para me, në atë kohë nuk ka pas shansin të zhvillohte ndeshje me kombëtarën. Për arsye sepse shteti jon me censurët që bënte në atë kohë nuk aktivizohet në eliminatorët e kampionatit botënor dhe eliminatorët e kampionatit evropian. Në ajme në vitin 1959, po? Shteti I jon grumbulloi ekipin kombëtar, e grumbulloi hyrë në janar, se të zhvillosh Spartakiada e dytë Ballkanike, si që u bo 26-ën e para në këtu, dhe u bo se Ballkanada e dytë Ballkanike. Grumbullohet ekipi kombëtar. Pastaj, për arsye këto që thash edhe politike, u anallu mos marrja pjesë e ekipit tonë kombëtar, sepse në aty merrte pjesë dhe në grup me ne Jugosllavinë. Kështu që në atë kohë, maj me nënë që në vitin 1959, erdhi për vizitë zyrtare sekretari I parë I Bashkimit Sovjetik Nikita Rushov. Dhe ekipi kombëtar I jonë, u nis për në Bashkimin Sovjetik, për ndeshje miqësore, në një turne. Dhe vazhdoi gati një muaj e gjysë dhe bëm ndeshje në Moskë me Spartakun, në Kiev me Dinamon e Kievit sot, edhe në Moldavi, në Kishinjov, kryqëtetin asaj. Por, ishte e keqja sepse atje nuk shku si ekipi Republikës Popullore e Shqipërisë, po shku si përfaqësuesja e qytetit Tiranës. Në mënyrë që mos humte, edhe në qoftë se dilte rezultati, është një ekip I qytetit Shqipërisë. Ku I zhvillonit grumbullimet e ekipit kombëtar? Në grumbullimet e çfarë ambienti? Grumbullimet e ekipit kombëtar I bëshim ne për hotelet të ndryshme të Tiranës. Seancat servitore? Seancat servitore, në se atere s'ka pas shumë terene sportive, edhe sot s'po ka shumë munges, atere si që nga stilësor, në stadiumin e Dinamo në atë ko, edhe stadiumin që Malstavë. Edhe ishte edhe fusha, një fushë sportive sot që ka emrin Skenera Lili në qytetin e Zansëve, që I boshim atje stëpi. Fusha e Tiranës? Tiranës, po, që sot. Besoj se aktivizimi tek Partizani dhe Dinamo ju ka ndihmuar shumë për të qenë dhe pjesë e ekipit kombëtar. Pa tjetër. Pasi kanë qenë dy ekipet të njëjtës futbollit. Ishte Ajka futbollit shqiptar dhe luqe me nga titullaret më të mëdhej të vendit tonë. Dhe kështu që pa tjetër që edhe niveli vite duke u rritur e duke u përmirësuar vazhdimisht. Vlerësoheshit nga shtypi dhe specialistët e kohës si një ndër futbolistët dhe sulmuesit me një saktësi në gjuajtje dhe një forcë të madhe të goditjes së topit. Mendoni se kjo ka qenë dhe pika juaj më e fortë? Në popullat, në sportdashit dhe ose si më thonë dhe tifozët, ekzistonte fjala, dy janë bomberët e Shqipërisë. Atko, ma është për të malin dhe I ka vdekur Qamil Teliti I Kavajës dhe Niko Bespalla. Jo shuterë, po bomberet të mërshëm. Bilës se atëherë s'ka pas edhe ekranet e televizore, ka qenë vetëm në radio transmitosh, në radio kronisi ma I malë sa I kohës, Andon Mazregu, kujtojtë kur mërshëm me gjujt në I goditit dënimi, mërë forcen, futbolisti I Partizanit apo I Dinamos Niko Bespalla të merri I portierëve. Edhe kështu që kom pas goditjet e forta në hesje sipër, që ishte natyra jo në hesje sipër, kom pas përdor trinën, shumë trinën dhe pjesën e jashtme të trinës me të prerë, si I thoshin atëherë, me të prerë. Edhe kom pas përpikmëni në goditjet e dënimit. Vilës... Në goditjet standarte. Standarte, se nga goditjet një, goditjet standarte. Në afërsi, në mënyrë parabele, dhe në forcë. Dhe është përkujtu, dhe së përdarësit dursak, nuk e arrojnë golin tim kondra
ekipet madhe të Partizani këtu në Durrës, në fushën e vjetër, jo në stadion, ka qenë fushë e vjetër, nga porta poshtë, jo nga qyteti, edhe në porti ishte radiokronisi, dhe sot edhe i madhi, në atë kohë, portieri i Partizani, Mikel Janku, me trajner Lora Boricin. Goditja dënimit rreth 33 metra. 33, 34 metra. Kjo matë. Dhe karakteristikë... Distancë vërtet dhe konsiderushme. Shumë. Dhe karakteristikë e vetë, gjujtëve të mija, se unë nga topi, deri për të matë forcen, edhe gjithë stadiumi edhe zbashko me mua, numëroshin hapa, se mërëshe 16 hapa mrapa. Dhe 16 hapa që i mora unë mrapa, dola nga mesi i fushës. E kishit standarte marrë në 16 hapave? Po, e kishe bëllë dhe me stërvidje, e kishe standart. Në më thonë, që nga nisja dhe goditin e topit, vite edhe hapin në regull, edhe duke u rritur forca shpesis. Dhe Viles me thonë dhe tifozët se atje në mrapa, në thonë për këte, në thonë gjithë kjo distancë më dhe largë, o ishe shpre treneri në atë kolore Boriqë, që anë shtu bënë këj marrë, që. E kishit më të letë goditjen nga distancët e afërta, pra ishit më suksesshëm në realizimin e golave, apo nga distancët e largëta? Ku ishe më madhe rezistoria e Niko Bespallës? Ma rezultativ ka qenë në goditët në distancë. Të largët? Edhe shumë, distancë largët. Edhe kom bo mjaft golla, dhe është karakteristikë edhe topi tim, se topi i goditjeve të mija dënimit nuk dilte ma tepër se një metrë nga rrezja e kuadratit portës. Dhe natyrshme, vetë goditja e topit merte një parabull. Pastaj, në ato vite kur latë Dinamon dhe u rikthyet përsëri tek Lokomotiva, aty kur nisi dhe karriera e Niko Bespallës, si kujtoni ato vite? Nuk e thashur atë, se në vitin e 1962, Dinamo merë pjesë në Kupën e Evropës, në Kupën Balkanike. Ishi dhe ndë pjesë e Dinamos? Po, ishe pjesë e Dinamos në Kupën Balkanike. Dhe atë vitë, u zhvillu dhe kampionati kombëtar, po nuk u quajt kampionati kombëtar në vitin 61, po u quajt Kupa 50 vjetore të pamërsisë Shqipërisë. Sepse ne kishim marrë element nga Tirana, nga Partizani, për të përfaqësu sa më dënjësisht në Kupën Ballkanike. Dhe kështu arritëm të shkojmë në turne të luajmë me Lepskin e Sofis në Bullgari, të luajmë me Fenerbahçen në Turqi në Istanbul, dhe me Dinamon e Bukureshtit në Bukureshtit. Dhe patëm sukses. Dhe neshja që mund të dilte, po të dilte me rezultat pozitiv këtu në Tiran, me Lepskin e Sofis, dilëshim kampion balkanik. Mirë po, për fatë, unë në atë neshje, trajneri në atë jasaj kohë Zyber Konqi, nuk në më aktivizojnë e 11-shën e parë. Por thatë që tjeti gatshëm që në momentin e parë. Kështu që erdhen rrethanat për mos me zgjatur shumë, në koridoret e në pushim të neshës takova ministrin e mbrojtshëm dhe të kohë Kadrias Bijut, me bje shpatullave dhe më thotë pëse kështu ti djali mirë. Dhe unë i thashë, sëndi ministrë unë e meritoshe qyshë në pëllim të lushe në përmocion. E a tha, kjo që bëti djali mirë nuk është as pak e mirë, i shumë e mirë dhe e drejtë, sëndi ministrë. Dhe kështu që neshja përpunoj barazim, nuk i vlejti ekipi tonë. Dhe nesëmë në mjesë në Orient, në stadiumin Dinamo, se aty kishim dhe ato të gjithën e dhomët e flejtës të gjithë, delegu nga Ministria Mrençme, jep lajmërimi, që Niko Bespalla përjashtohet nga ekipi Dinamo dhe për gjithmonë nga aktivitetet futbolistikë, së bashku me portierin e dytë të Dinamos e Sad Beliun. Dhe ky për arsye sepse një natë për para neshës, marrin nga kavaja mallin edhe i ka vdek portierin Shepqet Topi, dhe i mori robot dhe u largua po atë natë për në Tiranë. Pra kjo erdhi vetëm për një
replik në Thojza. Replik. Midis jush dhe ish ministrit Brendshëm Kadrias Biu. Sa syna me lujt. Tifozët e gjithë stadionit vërtitin Bespalla, Bespalla. Pra kërkonin futin tuaj në fush. Dhe pastaj si rrodhën ngjarjet? Pastaj rrodhën ngjarjet se u hika pastaj skuqje të bashkë. Pa lat dinamën. Edhe shkova në vend banimin tim në qytetin Shijakut. Atje pastaj paria, si më thonë, atë kohë e qytetit Shijakut, vazhdoj të ketë kontakte dhe takime me ministrin Adrias Bill dhe zvendës ministrin asaj kohë Recep Kollin, dhe ram dhe akord që të lenë të aktivizosha me qytetin e Shijakut. Luaj një fazë, fazën e dytë të kampionatit me qytetin e Shijakut, erën rrethanat, që fituam kampionatin dhe shtypi dhe nga federata në banket, nga të kohë Alfred Kazanxhiu, sekretari i federatës, si, fituat... dolem në kategorinë e parë. Pra, dolem në kategorinë e parë. Kategorinë e parë, na urojnë e suksesin, e sukses për në kategorinë e parë, mas 14 vjetër shkuën sportit. Erzeni Shijaku, Erzeni Shijafutët, do të merte pjesë në një kategori më lartë. Në kategori më lartë. Edhe kështu që dejtën me masën e dy javësh, nga Federata Sportive e Futbolin Shqiptar, vjen shkresa që neshja anullohet. Dhe kështu që u zhvillon dy neshje në stadiumin kombëtar Kemal Sapo. Edhe përfundimisht u fut lushtja në Shijaku ngeli, dhe me ndërhyrje në atë kohë të Durrësit edhe veçanërisht në atë kohë nën kryetari komitetit ekzekutiv të qytetit Durrësit ishte Sulejman Gallaj dhe erdhë në Durrës. Në 63.1963. Gjashtë pa riktheheni në pikërisht në Durrës, aty ku filluat e karrierën tuaj si futbollist. Si kujtoni vitet e rikthimit tek Lokomotiva asaj kohe? Ato se unë ishe edhe në formë sportive dhe shikëri e kishin me futbollistët dhe gjithë tifozët ambientit sportiv me priti me knejsi dhe me entuzijazëm. Vinit edhe me një eksperiencë më shumë, pasi pa, ishte aktivizuar tek Partizani dhe Dinamo. Me pritën me entuziazëm mall. Njëta në atë ka shumë futbollist të mirë të Durrësit, nuk e filluan nga Teli Cigo, Petraki Konomi, Ores Grami, Abdullah Duma, Feti Golashe, në atë ka dhe filloj të aktivizohet dhe Iriu Maksut Leshteni, e kështu më rrëhë. Si ka qenë lokomotiva e atyre viteve, në që nivel paraqitej në kampionat? Lokomotiva ka pas jashtë zakonisht ekip të mirë. Jashtë zakonisht ekip mirë. Po si që thashë në ato vite dominante në futbolin shqiptar Dinamo Partizani. Dhe në viteve, mas viteve 1964 dhe ma vonë, filloj dhe shkëlqej dhe ekipi i Tiranës, 17 ndori i Tiranës. Pra filloi rilindja e 17-orit të Tiranës. Po, rilindja e 17-orit të Tiranës. Edhe në Durrës besoj se ai stili juaj i gjuajtjes topit, qoftë në ecje të lirë, qoftë në goditje standarde, besoj se vazhdoi edhe në Durrës. Po, vazhdoi, këto i bona gol flamurtarit këtu Dinamos Tiranës me goditje dënimi. Nuk e di sa Skënderbeu të Korçës. Pa, keni bërë shumë gola të tillë. Me qëra fjala, sa gola mund të keni shënuar nëse mbani mend gjatë gjithë karrierës tuaj për ndeshjet zyrtare? Po, them me gjithë kupër e obligat e këto neshe, them do t'jenë bërë rreth 250 gola. Se mund, me gjithë se një evidencë shu sakë, nuk kam, po them që do t'jenë bërë. Besoj jeni shpallur disa herë dhe gulçënu si në Shqipërisë. Unë në fillim në një vit kur filloi 1957, që është golçënuesi më i mirë i Republikës me 17 gola që i thash me 8 ekipe, ashtu edhe me Dinamo në vitin 61 me 25 gola. Partneri juaj në sulm tek Lokomotiva pas rikthimit me kë luanit në sulm, pra në repartin e sulmit me Lokomotivën e Durrësit. Me Lokomotivën e Durrësit kishe Shqyri Hasën, edhe i Odekur, Ores Gramin, Feti Golashin, edhe Mustafa Saracin. Pra këta kanë qenë sulmusit
e lokomotivës. Po, sulmuesit e lokomotivës. Dhe ekipin në ato vite, cili trajner e drejtonte? Trajnera ekipin e drejtonte Tom Gjiri. Edhe i futbolisti i vjetër i të ultës me kohë. Edhe e drejtonte Tom. Zakonisht, seancat servitore lidhur me pregatitjet e skuadrës, ku i bënte lokomotiva atyre viteve? Atëherë s'kishte asnjë terren tjetër sportiv përveç fushës ku luajmë ndeshjet. Ku luajmë ndeshjet. Edhe ishte një veçanërisht kur bie dhe një terren i jashtë për të sfunda imagjinosh. Balta madhe. Aty bëshim stërvitje. Si ka qenë interesi i sportdashëve dursak në ndjekjet e lokomotivës aty në vitë? Atëherë fusha dursit ka qenë, vetëm ka pas një tribunë të vogël me dërrasa, edhe në një rast neshe me Partizanin, ajo u shemë, u dëmtonë disa vetë, tifozë. Edhe ajo që ishte edhe s'ka pas vetëm tifozët në 100 sipër në mur, që ka qenë mur i rrethues, edhe në kamë rreth fushës ketelet. Po gjithsesi interesi ka qenë i madh. Ka qenë, jashtë zakonisht jo i madh, po jashtë zakonisht i madh. Edhe në... Për natë kohën, se mungoshin televizorët e njërë tjera, ka kuptot edhe, si me thonë këto, gjërat arktuese në përgjithsi, në ambientin e jashtëm, në jetës personale. Dhe kështu, vetëm këto, arktimi ishin në garat e nërishme sportive. Po komendet e ndeshjeve, pasi transmitoheshin në ndeshjet në radio, për shkak të mungesës e televizionit, sa e vështirë ishte për të ndjekur një ndeshje, qoftë të komentoj edhe në radio. Pasi në ato kushte, besoj se edhe për komentatorët ka qenë shumë e vështirë. Ku komentoheshin ndeshjet? Në Durrës. Në Durrës, se në komentuar si e. Se s'kisha as kabina, as zjarë. Pa nuk transmitoj ndeshje në Durrës. Vetëm në Tiranë, transmetohen edhe Tiranë në stadiumin Dinamo dhe neshet në rrethës nuk transmetohen. Vonë pjelloj Shkodra pak, kër u bo stadiumi Vojkushi, po se edhe Shkodra ka pas pushën, vetëm këto tre qytetet transmetohesht në radio. Pa në qytetet e tjera transmetime e qeni pa mundur? Po në vitin, kër kom pjelluar në vitin 1957, dhamat e Gjvesës ka pas në atë kohë Durrësi, dy dhomat vogla, kishe një dhomë të vogla, asë një me një e gjysë për arbitrat dhe birojësit, dhe vetëm një dhomë, me thamë, 2-2 ishte e madhe, dhe një dush me ujtë ptoftë. S'kishe konditës, s'kishe kushte fare. Kushte vështira. Shumë vështira, shumë vështira. Vetëm pasioni ka qenë shumë i madhe. Vetëm pasioni ka qenë shumë i madhe. Vetëm pasioni ka qenë shumë i madhe. Kuj kalonit periudën pasi dije që sporti atyre ishe i organizuar kur futbolistët ishin të angazhuar edhe me një pun tjetër. Po, Niko Bespalla, ku ishe angazhuar? Unë si pun ishe i angazhuar në normalin e nil prodhimeve Durrës. Edhe shumë tjerë kanë tjerë detarë futbolistët e Durrësit në portin. Po atyre në të kategorisë parë, kishim ka qenë atë kohë... Kishit orarë të shkurtuar? Me vendim qeveri me orarë, pesorë që i thoshin atë kohë. Pesorë? Pesorë, më pare qitë, më punë. Por, zakonisht, sportistës, si me thonë, atë kohë kanë qenë të përgëdhelur nga drejtusit e nërëshëm dërëmarjëve, dhe kishit një punë që nuk dëmtoshin edhe që herë shkoshin, herë nuk shkoshin, si puna ime, unë së para... Pra, kënë qenë të privilegjuar? Privilegjuar, që është e drejta. E ndjenit këtë, jo vetëm në ndërmarje, besoj, por edhe në jetën e përdiqme, menit ato përzime. Ma vonë se thash në pilim në 57 nuk ishim asë trajtim sportive, jo, kurse në 63-in, pasaj, kishe trajtim sportiv që hashim në për restorante. Ishte dieta 100 lek, në atë kohë, kanë qenë me pare të vjetër, jo këtër të reje, i 100 lek që hashim në restorante. Ma vonë, Durrës i krijoj dhe menzën e vetë, për sportistët e ndryshëm. Jo vetëm futbolit, për krijoj menzën. Kur u shkëputët përfundimisht nga futboli i luajtur? Unë e lashën në fund të vitit 1967. Sa vjeqë ishit atërë? E lashën në kulm të
pësuat në një dëmtim, apo u kryuan në një rrethan tjetër që ishte pamundur vazhdimi I karierës? U kryu një rrethan tjetër. Që nuk e lash futbollin nga atje në kulm. Ju nuk mund ta tregoni? Po, po, tregoj se unë për interesin I patjetër, po e din, dorse e din gjithë Shqipëria. Dhe cila ka qenë kjo rrethan? Se unë u arrestova bona burg. A ka qenë ndërprerje e detyrueshme kjo punë? Po. Dhe që nga një moment besoj se nuk unë isha në kulmin e po në moshën 29 vjeç. Dhe nuk ju rikthyet me futbollin. Nuk kush të biles në atë kohë nga në kur përmenda unë ato në Kupën Ballkanike. Po, në Kupën Ballkanike nga jashtë Skënder Halili, mali Skënder Halili pati një orë që e pat marrë ne e shiti këtu në Tiranë edhe u morë vesh edhe e quajtën kontraband. Dhe boni një vjetë e gjysë burg. Shumë futbolist I madhë që ka dhe sot emrin në fusha sportive e Tiranës. Edhe nuk e lejun me lujtë si I madhë I që malë vogli. Kur tjeri madhë që I Shqipërisë. Po, vërtet, boni dhe I burgun edhe. Talenti madhë I portës shqiptare. Ligjet në të kohë, regullat e ligjet që ishin nuk lejonin. Që shumë trepta. Me u aktivizu më në futbolë. Dhe ju nuk patët më asë një shansë të, jo vetëm, nuk është fjalla vetëm për karierën si futbolist, por të trajnonit në ekip. Po, unë në vitin 1993, u aktivizohë me ekipin e fëmive, të moshave në Shqiak. Morë ekipin e moshave. Një ekip grupë moshe të vogër. Grupë moshe të vogër. Më majtë edhe 3-4 vjetë, I futa edhe në kampionatin kombëtar të paratërive të Shqipërisë, dhe aty do thonë në vitin e lash pasaj në vitin 1997 kur u bën ato rrëmujet dhe nuk u aktivizova vonë me këtë moshë. Por po, se ju ndërpreva për do të shtoni diçka? Po. Për t'ju rikthyer viteve që lat karrierën si futbollist pas atyre ngjarjeve. Si rëndon jeta për Niko Bespallën? Jeta filloj normale në punë të ndryshme. Patët penalizime dhe në punë? Jo, nuk përta që kishtë edhe atë. Kishtë pa tjetë. A veç lënjës futbolit? Se unë punova punëtor krau në fermën e Sukthit. Viles kishtë në atë kohë dhe për këta punë. Unë desha të registroshe që në kursin për zetora. Kurse për gjeqë edhe ka qenë burgë. Kur ishe në indi qëka të madhe kështë. Edhe jeta rodhi, kështu dhe duke punu, duke rritë dhe fëmijët. Rrita dhe aktivizova me dashëminësi dhe e kishe djalin e vogël Justinin. Po, Justini është futbollist I njohur I Teutës. Teutës, e prura këtë ndorës me ekipin e fëmijëve dhe me Filip Gjajn, edhe filloj të aktivizatë, u dalu, u reshtu me ekipin e trive të Durësit. Pastaj u grumlu në komtaren e trive dhe të para trive. Pra tradita e familjes Bespalla vazhdoj me Justinin. Vazhdoj me Justinin. Besoj se të gjithë sportarësit të stadion bajnë mend Justinin. Pati aktivizime të mbara dhe me të hutën, që edhe golshënuz dhe gjithë. Dhe si që thashtu grumlu, pati neshe ndërkomtare me shpresat, qyme para tri. Ka qenë vërtet I talentuar. Ishte futbolisti mirë, dhe për sot po mje keqë, sepse me e thonë këtu që këto të hutës nuk pa e aprojnë paktën me ekip zingjirë të moshave që kanë që të aktivizohës dhe të shikoj apër, që të japën një nimë. Normalisht, normalisht. Justini ka lënë për futbolin Durësak. Po fillon, inshallah po hecen, kam edhe nipqat. Po që merren me futbol? Që I luin, aktivizohen është, për shembull, nipqa, djali vajzës tu aktivizohet me ekipin e dytë të Durësit. Dhe është përqenu si mirë. Denis Sabazi, është tjetëri vajzës që I kamë në kamës, aktivizohet
me ekipin zinxhir të të Kamzës. Është Nipçia që kam në shtëpi. Kris Bespalla që shpresoj që të bëhet një futbollist i madh. Ta ruajmë emrin e mirë të familjes Bespalla në familjes Bespalla të ngrej lart këtë titull. Dhe kam shumë shpresë tek ai se ka jashtëzakonisht cilësi të mirë. Është vërtet të tradit në familjen tuaj, të paktën me këtë që po po thoni edhe në këtë studio, ku shumë prej nipëve tu janë aktiv në botën e futbollit dursak. Se i takon jetës në familje, do të thoja si ka qenë familja e Niko Bespallës? Në familje kalim në mënyrë harmonishme me grua. Me vajzat që janë në të shijata janë tek burrat e vetë martu, kemi një harmoni, viles parë më ramë, se është për tërku kishim e datlindin e Krisit, mu ushe 10 vjeç, dhe ishim grumullu të gjithë familje, u bëft 100 vjeç, darë, falim nderit shumë, edhe e pestum në mënyrë shkëllqyshme, dhe u knaqe familjarisht që gjithë. Është krenësi vërtet, edhe kalim, si dërsa vetë, si gjithë të tjerët. Si kalon një ditë e zakonshme për Niko Bespallën? Zakonisht unë dalë mjes, me ki këto ditë e ftofta, se zakonisht kur është modi më i mirë, dalë më herët, to ka i ka qenë ftofta, dalë rreth orës 8 e gjysë 9, se shtëpinë kam ke karburanti kastratin në hyrje të Durrësit, dhe dalë iki poshtë ke kisha, Kryeni lëvizje. Bëj lëvizje rreth 2-3 kilometra në ditë i bëj mjes. Dhe shumë e domosdoshme për moshën tuaj. Sot jeni 77 vjeç apo jo? Urdo? Sot jeni 77 vjeç. 77 vjeç. Në para vitit të ri, 3-4 ditë, u festu 85 vjetori i Federatës Futbollit Shqiptar. Dhe u bë tek Tropikali aty. Dhe me dekoruar me një qmim atje, ja 10 futbolistat të kohëshe, dhe kur këm bërë 75 vjetorin, u bërë edhe një ne ma pestuar në Shqiak, në pushën sportive të Shqiakut, u bërë një ne që veteranët me trit, me emnin me kupën Niko Bespalla, dhe u bërë banket, kishtë arë dhe kryetari bashkisë Durrësit, që me dha titullin nderi i qytetit Durrësit, edhe kryetari bashkisë Shqiakut, edhe dha dhe i nderi i qytetit Shqiakut, njënjë për Niko Bespalla. Edhe Federata Futbollit, Armando, nderi i futbollit Shqiptar. E dyta herë që i marë nga Federatët. Sigurisht që ky është një vlerësim pasi patjetër autoritete, sidomos edhe Federata Shqiptare e Futbollit, për gjithçka që ju keni dhënë për futbollin shqiptar, sepse ju keni qenë pjesë e ekipit kombëtar tashmë. Atëherë, meqense jemi në minutat e fundit të këtij emisioni, sa e ndjek Niko Bespalla futbollin shqiptar sot? Me thënë të drejtën, unë jam jashtëzakonisht, dërsa jam rritë e futbolin, jam, si me thonë, me zemrë, me shpirtë e një futbolin, por që fatkesish nuk kom shkuar në stadiume, me i njekë ndeshjet, por që në televizor i njekë vazhdimisht ndeshjet. Dhe për futbolin, do me thonë që ka pas ndeshje si të shi të këti kampionatë, për shemë, të papriturët të ekipit Durrësit. Neshe që nuk pritish aji rezultat, është për e qitë mirë, po për disa neshe, edhe fjallë thuhën pëstaj. Por dhe me këtë rrasë është i uroj ekipit të Uta, me që fjallon dhe fazë 2, me trajnerin Begea, së është shoku i bashkëlejtare me djallin në temi, ishtë djallin tim, ti uroj suksese, dhe për futbolin shqiptarë, me kënejtësi i kom dhe këto neshjet dhe fitore dhe i uroj një që neshjë në radhë si ka këtu me Danimarkën shtator, ta fitoj dhe plëcoj ëndrën e shqiptarve dhe neve futbolizëm jetë përpajsohet
në eliminatorat e kampionatit evropian. Pa, dyshim kjo është një ëndër e gjithë shqiptarëve që një ditë shohim kimi do të kontar. Ti uroj sukses. Një fazë të tillë. Në përgjithësi, Majsa e ndihti, si e vlerësoni nivelin e futbollit shqiptar? Patjetër ka ecuri. Ka ecuri sepse kushtet janë ndryshe, siç tham në vështira që kemi pas në natë. Dhe tash i janë dhe shumë futbollistë aktivizohen jashtë, dhe atëherë ishte tabu, s'kishte as nuk lejohesh edhe dënohesh. Po kishte një tentativë për problem me lut jashtë. Kështu që shubica e aty në luni jashtë aktivizohen ekipet të mëdhej të Italisë, Gjermanisë, Francës, po tashmë Zvicrës e tjerë. Jepet futbollistëve tanë tashmë kjo mundësi. Për shkak të lëvizjes së lirë, ne sot e kemi këtë mundësi. Dhe së fundi, pyetja e fundit, një mesazh i Niko Bespallës për të gjithë ata të rinj që duan të hynë në botën e futbollit. Tash unë duhet më i thonë që ti kushtoj në vëmendje se tash jeta ka ndryshuar, ka ndalë shumë element që mund të prejnë, por për me esër për para, duhet pun dhe stërvitje të vazhdushme, dhe vëmendet e këtë bolli, këtë topi. Atër, unë ju falenderoj për këtë bised të zhvilluar sonte në studio, ishte kënaqësi që ishit sonte me mua, të nderuar miq, ishim sonte në këtë emision me një ndër prej futbolistëve më të mëdhenj të gjitha kohërave, sulmuesit e shquar Niko Bespalla, me të cilën kemi zhvilluar një bisedë lidhur me jetën dhe karrierën e tij sportive. Faleminderit shumë për ftesën, ju thash edhe në fillim, dhe sukseset në punën tuaj të përditshme. Faleminderit edhe një herë dhe kënaqësia ishte jona. Edhe një herë faleminderit dhe ju uroj jetë gjatë. Faleminderit.